Dëshiron edhe ti të mësosh kush janë 5 çelësat e lumturisë, të shëndetit dhe të bollëkut vetëm me ditën e ditëlindjes? Në qoftë se po, sot data 22, ora 20 me orën e Shqipërisë, 21 me orën e Greqisë, ndërmjet platformës Zoom, kam organizuar një live për të gjithë ju që doni të merrni pjesë dhe është falas. Prandaj shpejtoni, më shkruani në Telegram, në TikTok këtu, në WhatsApp, në Viber tek numri 0030 699 321 46 37 që të merrni link për të hyrë falas sot në Zoom. Ju përshëndes, ju mirëpres dhe gjithashtu do mësojmë pse të bllokohen paratë, çfarë duhet të bësh që të çbllokohen dhe si kalon kanali i parave dhe kush është nga prindrit ai personi njëri nga prindrit që hap atë kanalin dhe portën e bollëkut. Për të gjitha këto do flasim sot. Ju përshëndes.